Kryetari i PD sot dhe a je ti dhe disa të rinj të tjerë njerëzit që po përgatiten për të marrë drejtimin e PD-së nesër? Pas Berishës, po e quajmë pas epokës së dytë Berisha. Shiko, këto nuk ta them dot në aspektin e tjerëve ose në aspektin tim. Duhet të ketë qëllim për finale. Ripërtëritja kishte për qëllim rinovimin e plot strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, thithjen e prurjeve të reja, talenteve të reja, pse jo edhe të rinjve që kanë vite që punojnë në Partinë Demokratike, japin kontribut, por që nuk kanë patur mundësinë të afirmohen. Por nga ana tjetër, secili do duhet të bëjë rrugën e tij, Elvi, sepse pastaj mund të kemi skenare të tjera të përsëritshme, siç ishte skenari Lulzim Basha. Po lëre skenarin. Pra, a ke ambicie ti që një ditë të bëhesh kryetar i PD-së? Elvi, një qenie politike që nuk ka ambicie i ka rënë në qafë këtij profesioni. Pra thënë këtë, nëse je në politikë dhe thua dhe je në politikë aktive dhe në nivele të larta të drejtimit, dhe thua nuk kam ambicie, thjesht je duke gënjyer. Faleminderit për përgjigjen e sinqertë. Patjetër duhet të jemi sinqertë 100%, patjetër secili do duhet ta bëjë rrugëtimin bazuar në kontribut, në performancë, në kohë, në lodhje, në sakrificë dhe në dhënie provash. Do duhet të japësh prova edhe për ata njerëz, se këtu dua të ndalem ke PD-ja, që kanë 14 vite, ne pas 2 javësh hyjmë në vitin e 14 të opozitës, që qëndrojnë në opozitë. Dhe PD-n e mbajtën edhe në 2021-shin, kur zoti Berisha u sanksionua non grata, pa asnjë provë, kur nisi çarja e madhe dhe skizma e madhe në PD, edhe atëherë PD-n e shpëtuan anëtarët, baza e kësaj partie dhe demokratët e thjeshtë dhe militantët e thjeshtë. Pra, për t'i dhënë prova atyre njerëzve do duhet një rrugëtim shumë i gjatë dhe do duhen sakrifica konkrete. Atëherë të kthehem te sakrifica.